Ndërmarrja e shërbimeve publike në Bashkinë e Korçës është duke punuar për të pajisur bulevardin Republika me vija të bardha. Ndërhyrja është duke u kryer në kuadër të mirëmbajtjes dhe është përzgjedhur pikërisht ky bulevard, i cili ka qarkullim të shumtë të këmbësorëve dhe mjeteve, ndërsa edhe vijat e bardha në këtë zonë kanë qenë thuajse të padukshme, duke u bërë pengesë për qarkullimin. Sipas burimeve zyrtare nga Bashkia e Korçës, kjo punë është vetëm fillimi i një investimi që do të kryhet muajin e ardhshëm për të vizuar të gjitha bulevardet e qytetit. Qytetarët e kanë mirëpritur këtë punë, duke u shprehur se vijat e bardha janë të domosdoshme në qytet. Shumë mirë se nuk dukeshin fare. Ne jemi përdorur të rregull të rrugës, të domosdoshme, jetike, si thua, neve jemi këmbësor, ku do kalojmë. Ndërmarrja e shërbimeve publike në Bashkinë e Korçës në këtë fillim pranvere në kuadër të mirëmbajtjes është fokusuar edhe në disa punime të tjera në qytet, siç është krahasitja e pemëve apo edhe riparimi dhe konturimi lulishteve në zona të ndryshme.